Po, tash këto të LDK-s rreth presidentashim thotë që janë nivel i ulët dhe primitiv i komunikimit politik me masat. Pse them këto? E them këto se këta kanë vënë president, e kanë votu, kanë pa të arsyeshme, edhe opinioni i Kosovës ndeshëm thotë që pak ka ndryshu prej kohës kur është zgjedhur president, është pavarësisht i njëjtë. E çka ka ndryshu fjalët dhe fjalëmania e LDK-s që është punë ligë dhe poshtë rëtyne. A, po bës kjo e lakmija për pushtet tash? Po jo, kjo është me të rëllu, po blenë mësë me raj kështu raj ashtu, në sens, këta do të mështesi në shimin për seri, se nuk kanë tash nuk kanë zidhe, se një pun që e ke bo ma herë të tash së mund është me ju largu, po edhe po dëj LDK nuk ka që banë, nuk ka fëqi politike, është e pafë me bo ndryshime, kështu që është, bile me kse qëndrimesh, herë kështu e rashtu me qëndrime demagoge, vëqka po larguet nga votusë. Shiko, këtë jemë nuk është të sotit, edhe ajo shka unë me ndoj, nuk du me hije këto marronje ndër për tjake, për arsye se këto si të lajkë shenë interesat e vetë. Por esenca e kësaj, e këtë në marveshjeve, nuk më varët për partive tona, po më varët për Evropës e cëla po negocion me sërë. Kështu që unë mendoj se na kemi pak shka me thonë, pak shka me mbrojt, Albin Kurti e këto vishë përbojnë propagandë, se asë një shka ka me thonë ata nuk është realizu, asë ka me realizu se neve nuk nga pyjtë qaj që nga ka shliru. Aj që nga i ka shliru e është vendimtarë. Na kena me qenë gjithmonë, jo thashu që ka me një, u shpreja këtë gjithmonë. Ne që ka me qenë një kodë gjatë që ka të thojnë Evropa. Mu në thaë që ati për shtarë përkronë. Vetëm se ju ka thonë 100 herë, ta pëse s'po thunë, pëse s'po thua ju ka thonë 100 herë, që na pa marrëveshje me Evropën në Amerikën asë i sensu në gojë. Kush për negocion? Apo në negocion thaqi, apo për negocion Evropa? Vetëm, unë jam shumë i hapë se thaqi në pëmarin që atja, ata për bisedojnë në Vučićin, i e thaqi. Të më thunë, nuk të është në dorën tonë, gurë gotës, nuk kemi shka forëce na. Na s'kemë ushtri, na s'kemë kurgja, ata kanë ushtri, ata kanë shtetë, ata kanë Rusinë, na s'kemi kërkon, ne kemë Amerikën, e dhe qëta që në kanë shkërurë. Dhe më thonë, jemi të panë varën, kush do që të vjenë? Jo thaci, jo LDK-a jo. Këto jo në vetëm për neve të mërëndshme. Lojna politike për mësëm? Lojna politike, për këta përpozita, nuk e kanë përpozita. Se ju e dini fort mirë kur ka shkua për Rugova me folë me atë ministrin King Kedrin. Gjerman, aj se ka pranu, ka thonë aki, ushtri, ka thonë jo. Sa që në besitu, ka thonë me ty. Sa kilometra i ka Kosova, ajo Londra edhe Kalkuta. Dhe me thonë, nuk kemi qenë kur. Kur kemi qenë gurin që atë kufina? Ajde për që atë që u bo, gjitha ajo zhurë. Kur shqiptar, cili shqiptar, cili shtetë shqiptar ka qitë gurin? E kemi me plav, me gusim, me Macedoni, me krejtë cilat t'i kanë uzurkuhe, Jugoslavia i ka ndonë që shka dojtë. Në pjallë tërë për dorës tonë, alo, nuk e nam rrinë, nam i thonë jo, asë servisa s'kërkuhe. E shumë të themi e shumë? Asë mënojnë, për s'kime shka.